Bismillahirrahmanirrahim. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall që na ka bërë musliman. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall që na ka mundësua edhe sot ta jetojmë këtë ditë. Ta jetojmë këtë ditë dhe kjo ditë të jetë edhe një ditë shanse për njerëzit, për neve dhe për çdo besimtar që të pendohemi dhe të kthehemi tek Allahu, krijuesi ynë dhe krijuesi i çdo gjëje. Thot Allahu Azza wa Jall: Bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Në emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirbërësit, pasha kohën. Me të vërtet, njeriu është në një humbje të sigurt. Përveç atyre që besuan dhe bën vepra të mira. E këshilluan njëri tjetrin të i përmbahen të vërtetës dhe këshilluan njëri tjetrin që të jenë të durueshëm. Javën e kalume u nalëm tek ajeti i parë, apo tek fjala e parë e kësaj sure që, siç e kemi thënë, është shumë e shkurt me fjalë, po kuptimin e ka shumë të gjanë edhe të rëndësishëm për çdo musliman. U nalëm dhe e përmendëm vlerën e asaj që e përmendi Allahu Azza wa Jall. E përmendëm vlerën e kohës me të cilën Allahu Azza wa Jall e filloi këtë sure. E pam se koha për besimtarin është diçka e veçantë dhe shumë e rëndësishme. Sot do të ndalemi inshallah në ajetin e dytë të kësaj sure. Thot Allahu Azza wa Jall: Innal insana lafi khusr. Me të vërtet, nuk ka dyshim, nuk ka më dyshje se njeriu është në një humbje të sigurt. Njeriu është në një humbje të sigurt. Të ndajemi pak të fjala njeri. Kush është njeriu? Nga vjen njeriu? Çfarë roli ka njeriu në këtë jetë? Njeriu është krijesë prej krijesave të shumta të Allahut. Allahu Azza wa Jall e krijoi nga dheu, nga balta. Thot Allahu në Kur'an: Khalaqal insana min salsal. Allahu e krijoi njeriu nga dheu, nga balta. E krijoi në formën njeri, jo siç ka lloj-lloj mendime të ndryshme që njeriu derisa është bën njeri ka kaluar në faza të ndryshme dhe ka ardhur këtë formë. Origjina e njeriu ka qenë qeliz, mandej u bë. I dini ato që na e ka mësuar çdo herë në shkollë. Allahu Azza wa Jall e ka kriju Ademin alayhis salam njeri, Adem. Allahu Azza wa Jall e krijoi njeriu edhe ja dha formën më të bukur, ja dha formën më komplete. Thot në Kur'an: Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ne e krijuam njeriu dhe ja dham formën më të bukur, ja dham formën më të mirë. Kur e krijoi Allahu Azza wa Jall njeriu, gjinët, shejtanët, iblisi i parë i tyne ekzistonte prej kohësh. Kur Allahu Azza wa Jall e krijoi njeriu, e veçoi me disa gjana. Njëra prej tyne ja dha formën më të mirë. Edhe në natyrën e gjinëve është që të xhelozojnë, sikur njerëzit që janë, njështu edhe gjinët e xhelozojnë njëri tjetrin, apo i xhelozojnë edhe krijesa tjera. Edhe kështu ndodhi. Kur Allahu Azza wa Jall e krijoi njeriu dhe ja dha atë formë të mirë, të bukur, iblisi alayhi la'natullah xhelozoi. Mandej Allahu kërkoi nga iblisi dhe melaqet që t'i binë sejdë. Aty i ushtua xhelozia edhe më shumë. Thot Allahu: Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday.
Allahu i tha shejtanit, iblisit, çka të mendoj ty të i përulesh Ademit kur unë e krijova me duart e mia, dhe kjo ishte pra urdhër prej Allahut Azza wa Jall, nuk e pranoj, edhe kjo ishte shkaku i një armiqësie që do të vazhdojë deri në ditën e Kiametit. Allahu Azza wa Jall për këtë mos kryerje të obligimit të iblisit e mallkoi dhe e largoi nga mëshira e tij. Pse Ademi a.s. ishte shkaktar, ai betohet se do të jetë armik i përbetuar deri në ditën e gjykimit. Allahu fillimisht e krijoi njeriu dhe vendosi në xhennet. Por menjëherë filloi lufta e iblisit kundër njeriu. Me mashtrime të lloj-llojshme arriti që Ademin a.s. ta nxjerrë nga xheneti dhe Allahu Azza wa Jall e zbriti në tokë. Në tokë kur e zbriti nuk e dënoi për mëkatin që e bani, po përkundrazi ja përgatiti çdo send dhe ja nënshtroi çdo send njeriut çka ka nevojë në tokë. Pra toka është për njerëzit, duhet ta shfrytëzojnë dhe ta mirë menaxhojnë atë. Pra fillimi i njeriu në këtë jetë ishte nga dheu dhe fundi do të jetë në dhe. Fillimin e ka nga dheu, origjinën, dhe përfundimin e ka në dhe para se të ringjallet në ditën e Kiametit. Allahu Azza wa Jall e krijoi njeriu dhe i dha të menduarit, ja dha arsyen, po ja dha edhe epshin, dëshirat. I krijoi melekët, atyne u dha të menduarit, por nuk i dha epsh. I krijoi edhe kafshët, atyne nuk i dha të menduar dhe ju dha epsh. Bëhet pyetja, ku ka njeriu vendin në radhitje? Është në të parën, në të dytën apo në të tretën? Varet prej njeriut. Nëse i nënshtrohet ligjeve të Allahut, mund të jetë i pari. Ata që largohen, nuk ju nënshtrohen ligjeve të Allahut, ata bien në rangun e tretë. Pra nëse mendja, arsyeja që Allahu Azza wa Jall ja dha njeriut, triumfon, fiton, e mundën epshin e tij, me mendjen që ja dha Allahu, punon me shpalljen që ja zbriti Allahu, e mundën epshin e tij, e kontrollon epshin e tij, mund të arrijë gradën e parë. Mund të bëhet edhe më i lartë tek Allahu Azza wa Jall se sa me laçet. Sikur që janë të dërguarit e Allahut, të zgjedhurit e Allahut, pejgamberët e Allahut. Ndërsa në të kundërtën, nëse njeriu e kontrollojnë epshet e tij, nuk mundet ky me inteligjencën e tij, me imanin e tij ta kontrolloj epshin. Po epshi e mundën, edhe ai vepron sipas epsheve të tija, këtu mund të bie edhe në gradën e tretë, pra të bëhet edhe më i dobët se sa edhe kafshët. Edhe këtë jemi duke e pa, jemi duke ndëgju, jemi duke jetu për çdo ditë. Innal insana lafi khusr. Me të vërtet njeriu është në një humbje të sigurt. Njeriu çdo ditë po i afrohet dobësisë. Çdo ditë i afrohet pleçnisë, e xhelit, vdekjes dhe pas vdekjes zjarrit. Është fjala për zjarrin e xhehenemit. Përveç. Kjo fjala përveç atyre që besuan, dietarët thonë, kjo fjalë i jep njeriut një rrezë shprese. Ja hap derën e shpëtimit. Pra njerëzit janë humbje, përveç atyre që besuan. Pra besimi është që e shpëton, e nxjerr njeriu dhe largon atë nga humbja e sigurt. E shpëton atë nga humbja në këtë dynja dhe nga humbja e madhe në
zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruaj. Allahu Azza wa Jall e ka vendosur në shpirtin e njeriut një dëshirë apo një nevojë për ta adhuruar Zotin. Allahu Azza wa Jall e ka vendosur në shpirtin e njeriut që ta adhuroj dikon më të madh se ai. Edhe çdo njeri e kërkon Zotin. Çdo njeri e kërkon krijuesin e tij. Allahu Azza wa Jall ka zbrit me qindra mijë pejgamber. Ka zbrit libra dhe fletushka të shenjta, fjalë të Allahut, që ato e drejtojnë njeriu se e drejton njeriu ka Zoti i vërtet. Ata që e kërkojnë dhe arrin te kjo, ata do të jenë shpëtuar. Po ata të cilët e kërkojnë, pra Allahu e ka bërë nevojën në shpirtin e tij. E kërkojnë, po mashtrohen nga rrethi, mashtrohen nga shejtanët e ndryshëm, ai atë nevojë që e ka për të besuar e drejton ka një Zot i rrejshëm edhe për veprat e tija, për besimin që e ka të gabushëm, me ato është në humbje pa, pra që po thot Allahu në Kur'an. Njeriu është i humbur, përveç atyre që besuan. Edhe besuan Allahun Azza wa Jall ashtu siç ka kërkuar ai. E kanë bërë një hulumtim se sa besojnë njerëzit e popujt. Në të gjitha trojet e botës, në çdo vend banim, edhe tek fiset më të humbura, kanë shkuar dhe kanë bërë anketë, gjithë popujt, gjitha fiset, gjitha racat i besojnë Zotit. Fjala Zot ekziston në çdo gjuhë. Nuk ka fis, nuk ka kabile, vetëm se i beson një Zotit. Po bëhet pyetja, a thu ky besim që e kanë, a do t'i shpëtoj ata nga zjarri i xhehenemit? Jo. Ata që shpëtojnë janë vetëm ata të cilët e deklarojnë shahadetin, e falin namazin dhe i bëjnë obligimet e Islamit. Ata të vetmit që shpëtojnë janë që i besojnë Allahut, melekëve të tij, librave të tij, pejgamberëve të tij, i besojnë ditës gjykimit dhe i besojnë caktimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe ateistët, edhe ata që bëhen se gjoja nuk besojnë në një hyjni, edhe ata në të vërtet besojnë. Deklarohen se nuk besojnë, po edhe ata nëse depërton në mshëftësit e tyne, të jetës tyne, edhe ata kanë momente ku i drejtohen Zotit në një mënyrë apo në tjetër. Ka prej tyne që e mohon Zotin e vërtet, po e merr për Zot dikon tjetër. Sa ka prej njerëzve që për Zot e merr një këngëtar, një artist, partin, apo një sportist. Edhe ka prej atyne që sakrificat për ata zotra që i marrin, i bëjnë më të mëdha se sa të besimtarëve të vërtet. Ka prej tyne që shpirtin edhe çdo send e japin për ato që adhurojnë, edhe pse është ndoshta krijesë sikur ai apo edhe më dobët se ai. Pra, besimi i vetëm që e shpëton njeriu është besimi siç e përmendëm më herët. Besimi i vërtet në Allahun, pra ai që e shpëton njeriu, është që duhet të i besojmë Allahut me një besim të prerë, me një besim që nuk pranon dyshim, se është i vetmi Zot. I vetmi Zot. Ai është sundues i çdo gjëje dhe i çdo shkaje. Ai është krijues i vetëm. Është rregullues dhe komanduesi i gjithësisë, vepron si të dojë. Nuk pyetet për veprat që i bën dhe të gjitha krijesat
pyeten për veprat e tyre. Ai ka krijuar robrit dhe i furnizon ata, u jep jetë dhe u merr jetën dhe të gjithë do t'i ringjall ditën e Kiametit. Ky besim quhet tauhid ar-rububiyya. Duhet i besojmë Allahut me një besim të prerë, se vetëm ai është Zoti i vërtet dhe nuk ka të adhuruar tjetër përpos tij. Dhe çdo i adhuruar tjetër përveç tij është i kot dhe i padrejtë. Duhet të adhurojmë Allahun Azza wa Jall me përulje dhe bindje të plotë, duke mos ja drejtuar adhurimin vetëm se atij. Adhurimet ja dërgojmë vetëm Allahut, ja drejtojmë vetëm Allahut, namazin e falim vetëm për Allahun, zeqatin e japim vetëm për Allahun, agjerimin e bëjmë vetëm për Allahun, haqë shkojmë vetëm për Allahun, kurbanet, mbështetjet, kërkimi mbrojtjes, lutja, e të gjitha llojet e adhurimeve duhet të ja dërgojmë vetëm, duhet t'ja drejtojmë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe kjo quhet tauhid el-uluhiyya në gjuhën arabe. Duhet të besojmë në Allah me një besim të prerë, se vetëm Allahu i posedon emrat dhe cilësitë, virtytet e plota. Allahu Azza wa Jall nuk pranon apo nuk cilësohet me cilësi të dobta dhe të mangëta. Cilësitë e Allahut janë të përsosura. Kjo quhet aqidatu apo tauhid el-asma'i was-sifat. Ky është besimi në Allahun. Ky është besimi i vërtet. Ky është imani që e shpëton njeriu në këtë botë dhe në botën tjetër. Elusa Allahun Azza wa Jall na jep iman, besim të fortë në zemër, që të adhurojmë vetëm atë ashtu siç e meriton. Allahu na shpëtoft nga çdo dyshim dhe mashtrim i shejtanit. Allahu na dhash sinqeritet në fjalë dhe në vepra. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum.